sonte, Gjon Balaj, drita e fitoj derbin e Gjiros 28 në Super League, a keni pritur më shumë rezistencë nga Lapi, apo kësaj drite nuk mund t'i rezistohet? Unë e kom thonë që disa arë dhe këtu në studion e juj dhe përseris, për mu shumë bindë se është drita në këtë kampionat dhe përmendoj që më shumë merit është në vendin ku është dhe unë mendoj që është pretendentja kryesore me këtë fitoren e sot me vetë sa ka dëshmu, pavarësisht disa mungesave që i kishte. Ka qenë natyrshme ndoshta si vendas Lapi ose të priti pak më tepër, por marë parasysh edhe curin e këti ekipi dhe ndeshen për kup, sigurisht që ajo është balafaqu me disa dhe lëndime me heret edhe disa rikrime, disa mungesa dhe sot, dhe ajo që ishte habi ishte mungesa portierit që mbrojti me kundër Prishtines, portierit të Lapit, dhe ndryshimin e port, ajo ishte një befasi fillestare, dhe me pas... Qoris dhe Nava. Po, Qoris, mendoj që për mendimin tim, me Prishtinën a ditë ishte shumë aktiv në dalje dhe ishte shumë komunikues dhe bënd të paksat të sigur të lojen e Lapit. Në anën tjetër ajo që përshfaqe që në dy ndeshjet e Lapit si një dopsi është pjesa e dytë, pse për ndodhë ajo, nuk e dim nga këtu, por mund të vijë si rjedhoje një lodhje, ndoshta të problemeve të disa futbolistëve të cilët akoma nuk janë kthyer në formë si duhet. Si e tha dhe trajneri pas ndeshjes që i ka lodhur me gjas ndeshje me Prishtinën. Ka qenë ndeshje fortë dhe ka qenë një ndeshje kështu në aspektin e gjithanshëm një ndeshje shumë më ngarkesë për të dy ekipet, dhe mendoj që Lapi bëri një lojë shumë të mirë atë, edhe sot rezistoi aq sa mundi, nuk është që do të thonë që luti shumë dobët Lapi, megjithatë drita është një ekip shumë kompakte që e ka një konsistencë atashme taktike pavarësisht futbollistëve që i kanë fush dhe ndryshimeve që i bën. Kjo është meritë e trajnerëve që po punojnë aty, të Nuhiut, të Albanit, të gjithë stafit, të cilët e kanë ndërtu një skuadër shumë të fortë taktikisht dhe mungesat e tyre nga njëherë e futbollistëve të cilët po janë mbartës nga njëherë nuk po vrejnë. Sot po vrejt pak mungesa Cuculit në mbrojtje, por sidoç që tjetë ja arriti me rikuperu. Aq më tepër, mendoj që është fitore tipike shtabit të dritës kjo loj me zëvendësimet që i bojnë një pjesën e dytë dhe nxjerrja e Fazliut në pozitën e ti naturale aty dhe nga plani i dytë i cili kishte dy raste më pas asistoi të njëri prej golave kështu me radhë. Dhe mendoj që kjo dritë në ndritimin e këtij trajneri, unë mendoj që pavarësisht që ndonjëherë ka pas disa qalime dhe shumë kush mund të pret një loj shumë më të bukur, unë po mendoj që po bën një loj të matur dhe kjo loj e pjekur e dritës i garanton, sigurisht i krahas edhe Ballkanit edhe Prishtinës, të jetë njëra prej pretendentëve, por për mendimin tim unë mendoj që ka një përparësi paksa më të madhe. Bujarën e kemi pas 5 vitesh në studio. Bujarë, pse ka shrodh del televizor? Nuk është që pritoj marë në emisione, mirë po pas ndeshjes, do me thonë, preferizojt marë deri këtu pak larkë, edhe i ljodhër, mirë po sot pas kësë fitë... Larkë, sështë se tash autostrada, shumë i ljodhër, kërë ti është larkë, duke. Si të qovë, mirë se ke orë. Nuk dojmë me të lonë arsje. Qfarë shie kështë sot kjo fiturë e në Lapë, një ndeshje e fështirë, së dhe mas pjesë apar 2-2, më pas 4-2, qfarë shie ka? Pishot tifos dhe kanë qitë, sarë kemë fitu në Lapë, jemë bo kampion. Po presë që si vjetë me këtë fiturë që kemë bo, se më podijevë është fështirë me fitu, kundra Lapët është shumë fështirë, po ja kemë morë dorë në Batatines, e kemë poshtë 4-er si vjetë. Po, kjo është ndeshja 4-t, brenda këti sezoni, fiturëja 4-t. Po beson që do tjetë më letë si vjetë për ditën kampion, apo më fështirë se vitin e se më herët kërin e shpallë kampion, edhe në folë pak për atë pjesën e urisë? Nuk mëj me thonë për shambull që është si vjetë më letë o marën, për mendin të temë si vjetë pak më fështirë, pasi jemi 3 skuadra dhe jemi shumë ofër, të shëllë Prishtina është ngarë, 4 pikë janë shumë pak, mirë po... 4 Prishtina, 3 Balkane? Po, Balkane është qëtë atë, prej fillimit e stinurit të konë, vend parë, vend dytë, vend parë, vend dytë. Ta është përdu me thonë që dhe Prishtina o futë në këtë mesë, ta është 3 ekipe jemë. Nuk me thonë për shambull për eurije, për diçka në mendoj që drita ka letorë që kanë bagajë dhe ta është kërdje punë e këtyne lojve të shtira, mendoj që mujnë me mojtë barën e këtyne lojve, se bësaj që jemi përparsin ndaj 2 ekipe që në ndjekin, me provoj, po dhe me avantosht pikeve.
Beni, Lapi nuk pati fuqi sot ta rezistoj dritën në Podujev, ku mendon se është dalimi mes këtyre dy ekipeve, cilësia, vendosja në fusha apo dëshira më e madhe për të fituar? Edhe cilësia, edhe vendosja në fush, edhe numri më i madh i alternativave në bankën rezervë, sot e kanë bërë që drita të jetë favorit. Edhe para ndeshjes, kur i pa informacionet edhe bankën e rezervistëve, mendova dhe aspak nuk dyshova në suksesin e dritës. Drita luan shumë më mirë, më rrjedh, shumë më bukur dhe më efektive, sidomos kur është musafir, veç mas në ndeshjet e vështira, siç ishte sot. Këto ndeshjet që i ka zakonisht finale, këtë fazën e fundit, kanë vetë edhe 8 prej tyre, drita i menaxhon mirë, i kontrollon mirë, falë përvojës, cilësisë së madhe të futbolistëve që ka, dhe ati menaxhimit, kontrollimit fantastik që e bën trajneri Nuhiu. E ka dëshmuar 3 vitet e fundit, vetëm pas kampionatin e kaluam dhe këtë që ka vazhdimësi dhe absolutisht nuk ka rënë një ngritje siç ka shpesh në disa prej ekipeve të Kosovës, dhe absolutisht është ekipi që kam thënë edhe në të kaluamën, mas shumë tim bind dhe gjithmonë ka kundërpërgjigje edhe taktike, edhe në mënyrën e luajtjes varësisht prej kundërshtarit për me ardhur deri te goli. E pam beson që rolla e ekipes së drita arrin që pas pranimit të një goli nga kundërshtari arrin të barazojnë dhe të rikthejnë. Pak ekipe këtë vetë kemi pa Prishtinën derisa i është rikthyer rezultateve duke qenë në disavantazh. Drita në vazhdimësi e ka bë këtë. Kujtojmë edhe në periudhën kur është shpall kampion 2 vite më parë, gjithmonë ka rikthyer ndeshjet. Sot e pam atë që e tha Malsorin, e pam edhe nga afër drejt për drejt unë dhe ti Emanuel në ndryshimin që e bëri me Fazliun duke e vendosur në pozitën e tij natyrale. Ndryshoi. Sulmusin e lirë, atë lojtarin e lirë erdhi 4 herë në rast për gol, vetëm Fazliu. Dhe gjithmonë kishte në zonat e lira të Llapit ato vertikalizime të thellësi që i bënte për mrekulli Vucaj, e edhe Ahmeti që pati sot një paraqitje të mirë, dhe si tërsi, për mos më zgjat shumë, drita vërtet është ekip shumë cilësore, shumë serioze dhe vështirë për të mposhtur. Se cilin prej kundërshtarve dominon dhe absolutisht në rastin më të vogël që i jepet mundësia, arrin me dënu dhe me rikthy rezultatin në favor të saj. Lumnica, mund të arsyetohet paraqitja e përmendi Malsori, sidomos në pjesën e dytë performanca e skuadrës së Llapit, është si pasoj e asaj që u harxhua në ndeshjen e kupës ndaj Prishtinës, apo mendon që është e pa interesuar të ke fundin Superligë, se nuk ka çka, edhe është e fokusuar komplet në kupë, si e ke parë këtë ndeshje në këtë aspekt të Llapit po flasim? Për me thënë që Llapi nuk është i fokusuar në Superligë, atëherë do të duhet të konkludonim që ai është i sigurt për mbijetesë. Pozita tabelare e Llapit nuk i siguron asgjë në elitë. Dhe vetvetiu ta e bindjen që nuk mund të jetë komod në ligë. Ajo që thonë ju është më së evidente sepse një ndeshje e tillë me Prishtinën, me një kundërshtar ku ke shënuar gola edhe ku ke fituar si mysafir me 3 gola të shënuar, normal që të harxhon energji ja, edhe për atë që po flasim, ne kemi edhe të harron mund. Në ndeshjen e tillë e shohim që Llapi, diferenca e pikëve në mes të Llapit dhe Dritës është gati 30 pikë, saktësisht 28 nëse nuk gabojm. Dhe këtu favorit në letër, nëse referohemi tabeles, pavarësisht që drita është mysafir, me automatizëm i jepet dritës, sepse është 30 pikë para skuadrës. Sport, kujtojmë që skuadra llapiane në Podujev është e rrezikshme dhe ka ditë jetë e mirë gjithnjë ndaj kundërshtarëve të fortë. Si do të thotë, ndoshta është mund të jetë edhe arsyetim shumë i madh që nuk është harxhuar Llapi ndaj Prishtinës dhe nuk arriti të performojë ndaj Dritës, megjithatë është fituria 4 e Dritës si vjet ndaj Llapit, kështu që nuk po besoj që po ti kishte fituar dy ndeshje më herët Llapi ndaj Dritës, do të mund të thonim, por është fituria 4 tek e fundit e tyre ndaj skuadrës llapiane, përveç skuadra e Llapit, përveç që ka pas ndeshje të fortë për kupë, edhe që po aludojmë që ka mund të shpenzojë energji, ndihet e lodhur, edhe ajo u shfaq në pjesën e dytë, që është evidente se në pjesën e parë sa kishte freski, ishte skuadër me një fytyrë krejt tjetër. Por skuadrës së Llapit i kanë munguar edhe 4 futbollistë që janë Ajka apo Alfa dhe Omega skuadrës. Është Haliti, Veliu, është
Emini, është Dredha, është Hoti, është Veliu, dhe këta e përbëjnë atë gjashën, thujse startuse permanente të skuadrës së lartë. Dhe në momentin kur ty të mungojnë 5-6 futbolist startus, 5-6 futbolist që e bëjnë diferencen dhe janë skeleti i skuadrës, natyrisht që alternativat në bank vinë në shprehje, fondi futbolistëve, peshohem që inkuadrimi i Sadriut, një futbolist që po del i ri dhe po del në skenë tani, sepse nuk ka alternative të mjaftueshme. Nuk po them që Drita nuk ka pas mungesa, sepse po ashtu ka pas mungesa evidente si që janë Cuculi, Namani, Ajzeraj e Haji Musa, por ka alternativa më shumë në bankin dhe në fond të futbolistëve. Sot është rikthy pas 6-7 xhiro. Po. Okej, okay, megjithatë shohim arsyetimin që cilën ka pasur kryetrajneri i skuadrës së Llapit Tahir Batatina. Shohim çka ka thonë ai. Alla Prishtina, alla Ballkani, alla Llapit, Drita kur hapin maksimumin me vetit, lojën tjetër mund të kenë probleme, na e pa tomat problem. A mendoj që sot edhe Benjamin Emini mungoi për shkak të lëndimit, edhe nuk ishte i gatshëm të luaj, do të thotë dash bën disa ndryshime, pastaj do të thotë pjesa e parë mund të them se kena dominu totalisht, edhe pse nuk arritëm të kemë rezultat favorshëm, por 2-2 në rezultat i cili mund shumë ta mbojmë deri në fund, por kjo është futbolli. Okay. Edhe Drita do të thotë bërin zaventimet, mendoj se Kastioti kur u fut në lojë bën atë diferencën si lojtar. A këtë që na duhet të mendojna për ndeshje të rallës, ta bëjmë maksimumin. Mirë, para se të analizojmë golat dhe momentet më të mira të xhiros 28, do të analizojmë rastet kontestuese me ekspertin e referimit Petritin. Petriti është këtu, e ftojmë në pozicionin e ti të përhashëm. Sigurisht, do të kemi rastet kontestuese pra që kanë qenë në këtë ndeshje. Fillimisht, kërkoj nga regjia që ta japë një penalti të dyshimt që ishte tek ndeshja në mes të Arbriz dhe Trepçës 89. E Petriti sigurisht do të na analizoj këtë rast. Po, Petrit. Ja, këtu kemi lojtarit Trepçës. Shi, qysh topit, dhe më thonë ashtë kriter, se dora po lip topin. Pozitën e ka dorën e hapne, pozita ju naturale, dhe zanë vend në hapsirë, dhe më thonë, e bën vetën këj matë madhë. Shi qëni, edhe jam përsëritje si shijet. Shqeqani, kështu ashtu Santosi nuk ka mujtë ambrinë. Vetëm t'ja ndalë pak zanin se po në shkakton probleme. Më falë në sekund. E kemë këto se ka zanin shut edhe në... E ta shqe në rajkull. Kërkoj falje, Petret. Ska në gjithë. Shive këto që Santosi nuk ka pas mundësi që ta ambrinë topin, por në mbrojtë si Trepçës, në dërhynë preke me dorë, ku kjo masa disiplinuar është kartoni verdë, kurse masa teknike është penalti. Do të thotë, nuk është dënë në asë penalti? Nuk është dënë. Rrjedhimisht asë kartoni? Nuk po shoh pozicionin e gjyqtarit në këtë moment si është, me siguri. Ja, shini pozicionin, tani shini pozicionin. Me siguri në këtë pjesë ka qenë imbuluar. E kthejmë edhe njerë nga fillimi, shini e ka pipin Nuza në dorë dhe e fut në gojë. Po më duket që ka qenë shumë i dyshimt edhe është mendu, por me gjas futbolisti i Arbrisë e ka pengun këtë ras që mos të shë, e si do mos dhe futbolisti tjetër i 89-qit. E kthejmë nga fillimi dhe shumë reagimin e gjyqtarit. Është shumë e rëndësi. Regjia e kthejmë nga fillimi, shini Nuzën, shini se fut në gojë pipin dhe nuk e jepë. Do të ka qenë shumë i dyshim, diçka ka parë. Ka mujtë me sinjalizu ansori këtë se po supozoj që referi kryesor edhe mund të ketë pamjen e mbuluar. Edhe pse që është kogja e qartë. Ansori ka mujtë me sinjalizu. Mu ma merë mendja në këtë pamje, varet ku ka qenë Selima i vendosë, nëse ka qenë në këtë pjesën nga ona djathë, se ka mujtë edhe të jeti penguar nga kylletari me gjatësi mjaftë të lalë. Që, ku është ka qenë kë? Që Selima i ku ka qenë i vendosër? Si të që tjetë, si pas ju është penalti edhe karton i verdë, apo? Po, penalti. Apo i kuqë? Ja, tu ipet kartoni i verdë, nuk ka karton të kuqë. Se kë topi nuk është të shku në drejtin portës, si kur të shkën të drejtin portës, edhe letarë me numër 3 të ishte afer, për shama për në dojmë këtu, atë e do të ishte sankcioni kartoni i kuqë. Okej,
nuk kemi më shumë për këtë rast, apo? Vazhdojmë. Okej, okay, vazhdojmë me rastin tjetër, është penaltia që u dha në Gjilan. Kasumi ka qenë gjyqtari kryesor. Shqeqani, tek penaltia, kë letarë me numër 6, i Fernikit e mba në vazhdimësi letarin e Gjilanit. Edhe shumë mirë e ka vret gjyqtari dhe e ndëshkon me karton të verdhë. Sikur Rezak të ishte në pronësi të topit, Shqeqani, tash këj mundohet, që tek, sikur Rezak të ishte në pronësi të topit dhe për balë për tjerit, sikur të ishte, do të ishte edhe dënimin, do të ishte masa disiplinore karton të kuq dhe penalti. Okay. Por, kjo është në akcion premtues se s'ka pas në pronësi topin letarë me numër 20. Me të drejtë që është dhënë penalti. Me të drejtë kartoni verdh. Masa disiplinore kurse masa teknike me të drejtë penalti. Okej, okay. Shohim një rast tek Ballkani në momentin kur Zeka u ndal mirë të paligueshme, ky pasim i thashet drejt Zekës dhe ndërhyrja më pas e futbollistit të Besës karton i verdh për të dhe penalti. Shiet, të gjithë kemi kujtu që unë mendova i shikova këmbët. Po me gjithë është këmbët nuk janë prekur. Po. To ka shtyrje, kontakti është dhe e pengon letarin. Po është shumë interesant të shihet nëse ose do të përsëritet këtë lëshohet prej fillimit, se ku mbet gjyqtari kryesor. Ja. Që ku ka mbet? Ka mbet shumë larg? Shumë larg. Kjo është e pamundur të vlerëson, a është penalti ajo. Do të ka qenë kjo shumë e guximshme nga 20 metra nga penalti. E shumë mënyrë, po, ka shumë rëndësi kjo. Unë shoh gjyqtarin që me gjuhë të trupit e ndëgjon asistentin. Mm-hmm. Asistenti në anën e djathtë që ka qenë i ka ndihmuar në këtë rast. Okej, po e shohim sa larg është momentin që jep penaltin, shihni? 20 metra. Kto është shumë vështirë në këto momente, është shumë vështirë. Beson që i ka ndihmuar Ansori apo e mori vendimin vetë kryesori? Kryesori në këtë moment nuk ka mujt. Shihe ku ti mshon Pipi që hezitan, edhe me gjuhë trupit e ka sheqimin nga Edmondi, nga Ansori, asistenti, dhe është ndihmës e madhe se puna në ekip vlerësohet shumë tek gjyqtarët. Okej. Vendimin gjithmonë e merr kryesori, a e ka marrë në bashkëpunim me Ansorin, ajo është çështë. Disa tjetër, po. Kisha dashur me sqaru, nuk është rasti i parë që e thuni që gjyqtari po mbet larg edhe po akordon nga larg. Pse po ndodh kjo, pse po kemi raste të tilla? A mendon që po zhvillohet loja shpejt? Për cilin e rast konkretisht, Lumnica? Ka pas x raste në këtë sezon, që nga fillimit, që janë akorduar penalti edhe rast afër zonës nga lartësi mbi 20 metra larg gjyqtar. Kjo është e vërtetë, çka thoni Lumnica, kjo është e vërtetë sepse gjyqtarët duan ta ndin lojën. Nëse një gjyqtar ndin lojën dhe e ka një farë pashyre, se ku mundet të shkoj topi, ai duhet të jetë gjithnjë në vrapim. Në qoftë se gjyqtari nuk jetë gjithnjë në vrapim, mundet që ta huq vrapimin kjo dhe ngjec prapa. Do më thonë, duhet të njerë të jetë në vrapim. Nëse në këtë rast, për qovë, kjo me mete vetëm hec, nuk ka shansë të amërin këtë aksion edhe ta konkludon se do të ishte penalti, si kur mështë ishte sugjerimi i asistentit të parë. Mirë nëse bashkëpunojmë, kjo është detyra, gjykimi ndeshës bëhet nga gjithë gjyqtarët, dhe kjo është shumë mirë nëse bëjnë. A vrapon ajo është një faktor tjetër, është faktori fizik. Është një ndër faktorët mjaft të rëndësishëm që të është sa më afër aksioni. Përndrysh, a i ka ndimu, Ansori, ajo është detyre gjithë gjyqtarëve që janë prezent me dhonë kontributin që gjykimi tjetë i drejtë. Kjo duhet tjetë lojë në futbolit. Përndrysh, për më pëlqen interpretimin që përja bazuar në regula e krejt, por që të kjetë distanca që unë në disa ndeshe se pas këmë vrejt, por kjo mund vije si rrjedhje për sakt ne e shohim ndryshe, kjo është ajo. Saktësisht. Edhe ky mund të jetë një faktor. Një çer, këta gjyqtarë që janë prezente në këto takime i kanë normat fizike, i kryjnë. Po, patjetër. Kur ti kryjnë këta normat fizike është te pozicionimi. Duhet të stërvitë në mënyrë permanente. Është shumë e rëndësishme pozicionimi dhe veprimi diagonal. Në kohën moderne të futbollit shumë vlerësohet veprimi diagonal, që gjyqtari të jetë sa më afër aksionit, e sidomos të kundërshtuhet ku janë mjaft rrezikshme. Po, për me kryqit veprimin diagonal që thu ti, duhet të ketë përgatitje fizike. Përgatitje fizike, se nuk mundet më zgjumë bicikletë dhe kjo është arsyeja komponent diagonal. Po predikojnë që duhet të ketë. Mund të ketë, fam, na s'po thonë. Mendova që është rasti që do ta komentojmë më sipas, ku doli që komentojmë më shumë. Jo, sidomos për shkak të asaj që vreti distancën dhe nga 20 metra e gozimshme kjo të jepet penalti. Me disa ta ka qenë penalti ajo, kjo ishte edhe... A ishte penalti ajo, verdikti... Penalti, po, ishte penalti, po, në vendimin e kanë marrë drejt. Drejt, po. Êshtë kontakti, është shtyrja. Zeka do të arrinë të topin, sigurisht aty. Okej, okay, do të shojmë rastin tjetër, kur Januzi ka shënu sot golin
golin e barazimit për Llapin. Ja, shene, pasi Midi ka qenë briljant, arrin të realizoj Sadriu në zgaboj. Këtu kemi shene. Një pozitja shloje, që sa so është i avansuar Januzi, po. Dhe gjyqtari asistenti. A kene nevoj me ndalë komplet? Pa, s'kemi nevoj se shiet që është shiet pak qartë, ma avansu, që sa është i avansu në kjo shiet, po. Shifet që është Januzi me avansu, e kalon lojat e luet, në këtë moment ka gabuar gjyqtari, po. Por çdo person është njëri që gabon, nuk është gabim që... Asë, e qartë, por ka qenë offside si basjush, apo ka jo? Qenë, kjo ka qenë pozitja shloje. Okej. Okay. E pas me 2-2, e më tonë tek rezultati me 2. Po. Kishë ndikun rezultat. Kishë ndikun rezultat. O shgol. Pa tjetër, cili do që... Gabimet duhet më evidentu, ndikoj sepse shërben në përmirësimin e gjykimit. Pavarësisht a ka ndikua jo, kur ka lëshem... Petre, qëra këtu së në akme të gjyqtari? Edhe këtu e ki detajnë e njëj të... Ndoshta Petret ju keni problem me diagonale, futbolistat kanë avancuar diagonale shumë apo i zojnë mrapa. Nuk janë update, po. Nuk janë përditësu. Okej, okay, shojmë rastin tjetër. Në momentin kur Drita ka shënuar gol. Po. Kjo është momenti. Këtu u protestua shumë, Hadri, madje Keçi u ndëshkua dhe me karton të verdh, ndim trajneri. Me karton të verdh për shkak protestave. Po. Për pozitja as loje. Po këtu shifet mirë që lojtari, kapiteni i ekipit me numër 4 e mban në lojë. Shiqo, kjo e mban në lojë. Po. Edhe shiqo, vazhdon aksioni. Po shumë interesant se ky lojtari me numër 4 tash nuk proteston. Qëqoni. Se e ka pa me zgjos. Ky ka pa ku ka mbetë që i këta dy tjerë protestojnë. Sakt, është e qartë. Domethënë ky lojtari ka të merr normal se vetë pranon gabimin që ka mbetë më përpara. Shiqoni. Okej, okay, do të thotë me këtu gjyqtarët me të drejtë nuk kanë dhënë ofsaid. Me të drejtë kalon loja të vazhdon. E pas kësaj gjyqtari Visar Kastrati ishte, po ja momenti kur ndëshkohet me karton të verdh për protest keqe. Gjithka në regull ishte me të. E shojmë edhe rastin e fundit. Pozicion absolutisht a i futët, s'ka pozicion janë shlojë. Po e mbonë të Idrizi, kapitini vërë. Idrizi e mbonë të futbolistin që nuk luti me të fare. Jo, luti me të sepse e prek topin shpindi, bje Fazliut. Shë, këto është momenti, shë si bje topin në shpindi Fazliut, dhe e bënë një asistim për kështu... Pa mendu. Pa dashje. Kështu ashtu të dy ti mbanë lojë. I doli perfekt kjo. Kjo asë në pas lijo. Me shpinë. Okej, shohim rastin tjetër. Është Rexha në momentin. Megjithse këtu është ndal, shihni, është ndalet portieri, sepse ansore e ka ngritur flamurin, por me gjas e sqegon portieri Llapit vetë që taksion nuk urxu. Ja, dhe këtu shifet qartë. Që ku është Rexha, që ku është lojtari me numër 5. Domethënë mbanë lojë. Nuk është kjo është pozitë. E rregullt. Pozitë e rregullt. Gabo Janzori? Edhe në këtë rast ka gabu asistenti. Ky gol u shënua megjithëse u ndal portieri, por mundësia për të shënuar ka qenë shumë e mirë. Kjo mundësia për të shënuar gol ka qenë e qartë, domethënë ball për ball me portierin. Po. Rexha ka bëu izmetin, e ka bëu gol. Po. Megjithëse është ndal, po e shohim portierin sepse e ka pa që e ka ngrit flamurin Janzori. Nuk ka reaguar, shene, ndalet. Bujar? Nëse do të përfundon të 2-2, do të të i bjetë që... Kemi qenë dëmtum. Në fakt edhe ashtu, dëmi është bërë, me gjitha të rezultati fitoria ta ne minimizonat. Gabimet janë njërzore. Absolut. A unë me me gabu për shambë me upe ekipa për meje, të shë referi njëjtë. Mirë po më mundu, sa ma pak, si do mës të gjërët e fundit, pasi që dhije që pikët janë shumë lepshme. Dhe me ndiku direkt rezultat referat, është shumë keq. Epse është sportive me gabu, më mundu sa ma pak me gabu, që me rrjedhë kampionati shumë mirë. Kemi edhe gjyqtar... Lumnica ka përshtypjen që skuadra e Dritës dhe skuadra Prishtinës janë ekipet që më spaku, qoftë edhe futbolistët, qoftë shtabit teknik, ose kryesia flasin më spaku për ndarën e drejtësisë. Po, janë shumë disciplinu shumë, përveç që flasin shumë pak në ndeshje, janë shumë të kujdesshëm dy trajnerët edhe në deklarata. Janë shumë serioz, janë të shkur din të amarin barën me vete edhe nuk lëshohen aventura dhe okay. Edhe në këto debate ditore që a bënë ashtë edhe në rjetët sociale, si lëshohen disa trajnerë. Unë e uroj që Drita, me që tha Bujari ma erët, ja ka marrë dorën Llapit dhe Batatinës, ja mërë dorën Prishtinës. Po ato është pak e kundër ta Bujarë, se Zeka ja ka marrë dorën Drita, se ikonja tri fitore
rand nëse nuk gavoj. Është e vërtet, po së rolle lujmë Gjilan, dhjetë që na kem performonë shumë mirë më randa kur lujmë. Futbolet nuk i dhjetë, mirë po besoj që jemë favoritë, po si lujmë më randa. Okay. Si me Prishtinën, lujmë e Albanin. Petri Todri, falënderit shumë. Faleminderit shumë. Malsor, po besoj që kemi bërë mirë që po ftojmë Petri Todrin, megjithse e that, është vështirë ndoshta ti gjykosh ish kolegët ose kolegët me ata që punojnë çdo ditë, si do të qoftë, po besoj që një pasqyrim real i atyre që ndodhin është mirë, sidomos në aspektin e ndarjes së drejtësisë dhe të flet dikush që është kompetent. Për interpretimin që e bëni, sikundër që Juve përgjigjet sepse një interpretim i tillë i gjykimit nga njerëz që janë kompetent e ndihmon zhvillimin e futbollit. Pavarësisht ndikojnë se ndikojnë rezultatet, të gjitha dobësitë është mirë sepse e ndihmojnë gjykimin. Asnjëherë nuk duhet më iron qof gjyqtarëve sepse janë njerëz që gabojnë, megjithatë gabimet që ndodhin është mirë më vonë pa në mënyrë që të përmirësohen, sepse kësaj rritet cilësia e lojës. Gjyqtari e drejton ndeshjen. Drejtimi i ndeshjes i mirë e prodhon një ndeshje efektive dhe në këtë drejtim mendoj që duhet më dhoni kontribut që më vonë pa ato dobësitë që shfaqen e që unë mendoj që janë kështu të paqëllimshme. Okay. Faleminderit. Kemi se në gjithë botën për shembull edhe gjyqtarët UEFA se lidh gabojnë, ai gabimi është i njerëzishëm. Kemi edhe rastin e kartonave që e kemi NBA cilën e transmetojmë në ndeshje të rëndësishme është direkt. Ish gjyqtari ose eksperti i referve edhe e throsin aty për aty me Skype lidhet edhe thotë ishte apo nuk ishte fort. Kemi edhe rastin e Haalandit që i jep autogram asistentit. Asistenti ka dëshmu që me këtë ai dëshmon që do ta lofton autizmin, domethënë i shet ato për njerëz, po UEFA këtë nuk e kupton, për shkak se kanë ato strikte rregullat e veta dhe e kanë suspenduar asistentin e parë. Okay. Po komentet e shumta që jepen thonë po ai s'ka pas lojës e ka marrë autogramin, domethënë s'ka mujt me ndiku që mi ndihmu për shkak të Dortmundit apo ndaj ekipit, por rregullat e UEFA-s janë strikte, kështu parashojnë, nuk mund të bëjnë ata ndryshime sot për nesër. Okay, faleminderit shumë Petrit. Petrit, është shumë e vërtetë që kemi shumë gabime të gjyqtarëve këtë edicion. S'mujna me minimizu që ka gabime. Madje ka edhe në rast të kyçe kur unë asnjëherë si emërtoj apo si dha Konstanca ashtu të Lumnica dëmtimeve. Fal që po ndërprej. Tendencioze, por a mund të ndikoj që jo për ta lëvdu punën e Artmoshën që po bën. Megjithatë, gjithmonë janë 5-6 kamera. A mund ndikojë edhe kjo? Që pushin shumë më mirë. Sa më shumë kamera, detaje dalin më shumë. Edhe nga ato detajet, po diskutohen, po analizohen. Por, unë e mendoj që rastet të tilla, nëse i quajmë gabime njerëzore të punës së përditshme që kanë gjyqtarët, atëherë nuk duhet i dhajmë kohje tjetër si raste tendencioze dhe ti polemizojmë me shumë tema që bëhen këtu të na. Pavarësisht, unë e kam pa me shumë vëmendje ndeshjen Arbëria 89-shi. Ajo ndeshje ka qenë shumë e rëndësishme për mbijetesë dhe është ndeshja kruciale për Arbërin me mbet në ligë ose matutje, nëse i referohemi, dhe nëse dëmtohet për dy penalti që kanë qenë dhe nuk janë akordu, është dëmtim kogja e ronë për një skuadrë, natyrisht që meriton debat, por është mirë nga jo që po e elaborani edhe kur është penalti thuhet tërëqë. Po, është edhe një thonje, ka thënë, hala nuk ka në botë futbol perfekt që edhe gjyqtarët e në perfekt. Oke, faleminderit shumë, Petri. Faleminderit, Petri, shumë. Deri sa Nikon Adri, po e paralajmëroj edhe njerë, emisionin Rubikon, me Adriatik Elmendi në shtëmartën. Selektori i Kosovës në futbol, Bernard Shalland është një... Jo, pse kam thënë. Unë po mendoj që kjo është lajmi më i mirë që mundet të ndodhë edhe në një emision të thirret edhe selektori si një person përgjegjës për zhvillimet në ekipin tonë. I kemi disa po. Edhe duhet më përgëzuar Adriatikun që ka marrë iniciativë të tillë, po selektorin që ka shkuar në emision, sepse transparenca është bazë për më ndërtu qoftë një ekip shëndosh, po qoftë një shoqëri shëndosh. Prandaj shumë mirë që qenë kanë emision, do ta përcjellim me poçka po na thotë selektori. Martën në orën 24:45. Mirë, me që ti e bone një paralajmërim, unë vetëm po ja rikujtoj shikuesve që mundet me votu golin më të mirë të javës, e keni në Facebook, edhe zgjedhni golin më të mirë të kësaj jave. Gjithsesi, nga rastet e dyshimta, do të kalojmë te gola, do t'i komentojmë të gjithë golat që janë shënuar në derbi, por edhe në gjithë gjiron e 28 të Superligës së Kosovës në futbol. Ishin goxha shumë, gjithsej 14, vetë në ndeshën Lapi Drita u shënuan 6 sosh. Gjithsesi, do e nisim me Lapin. Gjëmbalaj, kjo skuadrë e nisi shumë mirë ndeshën dhe pas 2 minuta shkaloj në e përsi e shojmë aksionin.
se si shënoi Januzi dhe gabimin e portierit Maloku. Çka ndodhi Gjombalaj në këtë aksion? Pse ra mbrojtja? Po mendoj që si ishte vetëm gabimi Malokut, ishte një gabim i reportit mbrojtës në tansi, që kulmoj me gabimin e fundit nga portieri, por këtu duhet me vun pa dhe zhdervjellësinë dhe përvojen e Junuzaj, i cili është një futbollist që luan shumë në ajër mirë, dhe vodi këto, po më mendoj që është edhe gol i bukur. Pavarësisht që gabun ata, mënyra se si ia vodi topin, do më dhonë në një pozicion të papritshëm për me shënu gol, e bën një gol kështu bukur për ekipin e Llopit, madje që ishte si një gol që i jep të shpresë skuadrës Llopit, po që doli e kundërta. Në anë tjetër, vetë gabuesin e pasimit topit në pjesën e dytë e ndroi trajneri dhe këtu e pata fjalën që ndryshimet që i bëri në pjesën e dytë ndikuan shumë që skuadra dritës të konsolidohej dhe të mos vijej në pikpyetje me fitore ose gabimet që i bën të dy golat. Po thuj se edhe të goli dytë që u kontestu për pozicion jashtë loje, pavarësisht që ishte, u konstatu që ishte, u mendoj që pozicioni ose reporti mbrojtjes kishte pak dobësi në pjesën e parë, dhe unë po mendoj që Cuculi ishte faktori ose mungesa e tij që e bëri këtë lojë pak sa të dobët në mbrojtje dritës në pjesën e parë. Lumnica, flasim për pozicionimin e skuadrës kampione aktualisht në Super League. Dritës tek goli i dytë, në fakt Llopit, në fakt golin e shënon Kërkëfalja, Xhevdet Shabani, pozicionimin e Llopit se ngatrova. Pozicionimin e Llopit tek goli i Dritës. Llopi është skuadra ndër tri skuadra që më shumë ti ka marrë golla në elitë. Para më shumë gola se Llopi ka marrë vetëm Besa 5 edhe Arbria. Po. Edhe kjo është një fakt më shumë që merr gola letë. E golat i merr lehtë shkaku i pozicionimit të mbrojtjes dhe vendosjes së tyre. Këtu besuan se do ta zënë në ofsajt, kjo ishte problemi. Po, nuk po i referon as sakt këtij rasti, po vazhdimisht golat se si i merr shumë lehtë, edhe pse këtu po shihet që kanë aludu në ofsajt dhe protestimi i trenerit ka ardhur shkaku që ka qenë pozitë jashtë loje edhe krejt kjo. Këtu që avlen më shtuar si dy gola asistoj që në mbrojtësi Dritës që është lavdat, loja Limani, që është për lavdat, kjo loja Dritës e cila ka shumë variacione, shumë mundësi për me arritë qëllimin. Tash na pengrisim pak nivelin e lartë, njëtat mundësi ka dhe Ballkani Prishtina, por që Drita ka një nuancë të një përvoje, të një lidhshmërie më të mirë të ekipit në disa momente dhe kjo përbën skuadrën pak sa më të fuqishme në momentet kyçe të lojës. E pam që, sidomos në pjesën e dytë raloja e Llopit, që ka ndodhë në rastet tila, sulmon shumë Drita, vjen pa përvoja, aspekti përgatitja fizike, futbolistëve, mysafir në këtë rast, që ka ndikon? Patën edhe disa rastet, dëshojnë në rastet, ishin me Alidema nëse nuk gaboj, pati rastet, më vonë sërish. Kishte disa raste Drita, kështu pothuajse në çdo aksion i Dritës ishte premtues edhe në shumicën ose në disa me vetë gabim, domethënë ndaleshin në ato aksionet sulmuese Drita, se sa si rrjedhoi një loje shumë efektive në mbrojtje e Llopit. Unë po mendoj që një pasiguri të madhe i ka dhënë portieri sot, portieri i Llopit gjithë reportit mbrojtës, sepse nuk ishte në nivelin e detyrës. Kur tham që Llopi në pjesën e dytë po ka probleme, nuk ishte vetëm për këtë ndeshje, ato janë shfaqur në disa ndeshje, e ka qenë sidomos e dukshme ajo ndeshje me Prishtinën ku një rezultat i thellë 3-0 lejohet shumë lehtë të gati të përmbyset si rrjedhoi një loje paksa të dobët në pjesën e dytë. Unë e kam thonë disa herë dhe për theksoj edhe një herë, Llopi dhe Feronikeli në asnjë moment nuk bën me shkoq për nga cilësia me këto tri skuadrat që janë pretendente. Problemet që i kanë pas prej faktorëve rrethanor të dy skuadrat që i kanë ngecë me pikë, ato janë faktorë tjerë, por marë parasysh cilësin që i kanë në ekip, unë përmendoj që janë dy skuadrat cilat mundën me mposht të tri këto skuadrat që janë në krevën e tabeles me cilësin që e kanë. Tjetër është mandej shumësia futbolistëve cilësor që i kanë dy fishumë në përpozita Drita më shumë e Ballkani edhe Prishtina ka një fond të mirë të futbolistëve. Atër ajo ka kriju një farloj distanse të pikve dhe problemet që i kanë posë të dy skuadra i kanë penalizu. Ndryshe Llopi është një skuadrë shumë cilësore dhe është pretendente shumë serioze për ta fitu kupën edhe me plot merit me cilësin që e ka. E kem përmend Jonuzin edhe pse s'ka luajt, kem thonë që është një futbolist që kam i hynë punë. Jonuzi jashtëzakonisht
është futbolisti kysh për momentin, sepse gjithë veprimet pa top që i ka bërë sot, edhe ndeshën e kaluar, me hiç golat, asistet e këto, po loja ti pa top për funksionalizon shumë lojën e Llapit dhe po krijon disa mundësi tjera për më shënu. Prandaj, mbetet një skuadër edhe fort Llapi pavarësisht humbjes nga lideri që me merit fitoj, thamë. Okej, shohim edhe golin e dytë të Shabanit dhe golin e Prisli, që është e goli i dytë pas atij që shënoi Arbëris, që mos ju mbesim borç. Beni, presioni i dritës jep efekt dhe Alidema shënon golin, nëse mund të themi, më të bukur të ndeshjes. A do të duhet që mbrojtësit e Llapit ja bënin më të vështirë shënimin Alidemës në këtë rast? Alidema edhe në ndeshjet e kaluara ka bë depërtime të tilla. Një kundër një kur hyn nga via autit në drejtim të portës vërtet është i papërmbajtshëm. Kur ja shtojmë këtë edhe atë inferioritetin në shpejtësi të futbollistëve defanziv të Llapit, atëherë duke i superior. Tre raste ka godit portën në pjesën e parë dhe në dy prej momenteve ose në këtë rast kur shënon golin, është vendosë shumë keq portieri në vazhdën e shumë gabimeve që ka bësë përgjatë gjithë ndeshjes, edhe ja ka mundësu me shënu një gol shumë të lehtë Alidemës. Për ndryshet e goli i tretë ose e goli i dytë i Shabanit, u rikthy në pozitin e tij natyrale Fazliu, i cili mori topin dhe para 16 metrëshit në kohën ideale vertikalizoi ose pasoi bukur në thellësi për Shabanin, që me këmbën e djathtë që është jo e shpesht, do të të rrallë për natyrën e tij si majtak i dalluar, Shabani e shënon atë golin e nokautit që e rikthen dritën te goli dhe te ajo loja e saj, që në vazhdimësi më pastaj kishte momente kur nga 3-4 minuta posedonte topin dhe gjithmonë ishte i rrezikshëm për portën e Llapit. I shohim edhe një herë tre golat më të mirë që i kemi përzgjedhur, e njërin nga ta mund ta zgjedhni ju, të jetë më i mirë shkues të nderuar. Goli i parë do shohim është i Gerard Prognit, i cili e realizoi në ndeshjen ndaj Feronikelit. Më pas i dyti është goli Ardi Çurri. Ardi në këtë mënyrë e shënoi golin e barazimit ndaj Ballkanit. Ndërkohë goli i tretë është Nazmik Gripshi, za shohim pas kësaj. Ja, momenti kur arrin të realizoj Gripshi golin e tretë. Pse jeni duke na shikuar përmes televizorit, hapni në Facebookun tek Lan Kosova se Sporting Lan Kosova mund votoni për njërin nga këta tre gola dhe në fund do ta shohim se cili është goli më i mirë nga ata që kanë votuar. Mirë, tani i shohim rezultatet e arritura në xhirën e 28. Gjilani Feronikeli 1-0, Ballkani Besa 4-1, Llapi Drita 2-4, Drenica Prishtina 0-1 dhe Arbëria Trepça 89-0-1. Gjithsesi e shohim edhe tabelën. Kështu duket tabela pas xhiros së 28. Drita lideri i tabelës me 61 pikë, Ballkani 58 në pozitën e dytë, e treta është Prishtina me 57 pikë, në pozitën e katërt ndodhet Gjilani me 43 pikë, 35 pikë ka Trepça 89, Feronikeli 34 pikë në pozitën e gjashtë, e pason Llapi me 33 pikë, është Drenica në pozitën e 8 me 30 pikë, 3 pikë më pak se Drenica ka Arbëria në pozitën e 9 dhe fundit që e përmbyll tabelën është Besa me 10 pikë. Lumnica, si ke parë fiturën e fundit Prishtinës? Prishtina ka kohë që në ndeshjet e fundit këtë vit, edhe nga sinori kaluar, nuk ka lënë mirë me Drenicën, madje në taborin e Prishtinës e kanë shëndruar që në atë kontestin që Drenica ju ka bërë mace e zezë Prishtinës, që vazhdimisht i ka bërë të lasha dhe probleme. Ditit i bëjë edhe sot... Të lasha, por statistikat klasin ndryshe. Po, gjësëse, por në ndeshjet tila për Prishtinët me do mas i vin fitoria këtu... Një zero është goxha vështirë. Ka qenë e kujdesshme, një Drenicë që ish kujdes dhe treneri Sërmoxha i kishë marrë masat që tjeti kujdesshëm në defanziv dhe mos shënoj herët, dhe një Prishtinë që e gjetë golin për kundër që insistoj vazhdimisht, e gjetë golin me sulmusin më të mirë tynë, me futbolistin më në fond të Prishtinës Leutrim Kryziun,
Ky futbolist ka hec shumë në kampionatin e Kosovës. Fytyra e tij është për 100% ka ndru, ka përgatitje të arsye fizike, teknikisht, po jashtë studios e pyta Ramadanin javën e kaluar që çka ka ndikuar te Kryeziu që nuk është ai që ka ardhur, është futbollist krejt tjetër, është futbollist i pakontestueshëm. Tha që nuk ka qenë mirë fizikisht dhe është marr stafi kondicional, me të dhe tani është top. Madje edhe në regjim të ushqimit, të nutricionit, të gjitha elementet, dhe tha këto janë arsyet që po e ka këtë performancë. Mendoj që Prishtina s'ka pas alternativë tjetër dhe nuk u shku në Skënderaj përveç se të fitoj, përkundër që Drenicës i vijnë pikë jetike, sepse nuk është mirë në tabelë dhe çdo pikë e humbur, jo vetëm 3 pikë, por edhe një pikë apo një barazim do t'i kushtoj njërës apo tjetër skuadrë në fund. Mund t'i kushtoj në fund. Gjon Balaj, si ishe gjasat i Prishtinës për titull kampion? Ashtu edhe fitoria në Drenicë, arriti ti marrë 3 pikë? Ka arritmi marrë shumë pikë të rëndësishme sot, sepse sot do të ndahej paka shumë nëse do të ahumbis të këndeshje, do të me pas dërshfaqishin disa të lashe, marrë parasysh edhe dy rivalet që i ka që fituen. Prishtina është një skuadër kompakte, ku po punohet mirë, është një skuadër që luan mirë taktikisht, ka disa probleme në ndeshjet e fundit dhe ato vunë pa në ndeshje me Lapin, me gjithë se kishtë e disa mungesa. Kush i shkakton këto probleme? Unë po mendoj që është një loj paksa një treqme në momente e Prishtinës, edhe ku po dihet paka shumë pritshmëria e rrezikut nga hana e Prishtinës, sidomos kur po ka mungesa, kur nuk po ka mundësi me shpërfaqë gjithë potencialin që ka, përndryshe mbetet një skuadër kampione, për titull të kampionit dhe po mendoj që po punohet mjaft mirë dhe ka një rrjedhshmëri të lojës shumë mirë. Pasi që e pashë sot ndeshjen me Lapi Drita, unë e shikova 60 minutat kësaj pjese me që e kisha regjistru për qëllime tjera, e poshtë Prishtina që ishte shumë skuadë stabile, por që në anë tjetër Drenica hyri dhe luan të shumë mirë taktikisht, në bërohet, sidomos në pjesën e parë, por dhe në të dytën, do me thonë, duke marë parasysh mundësit më të vogla, cilësore që i ka, me të drejt trajneri Drenicës kështë marë atë guximin e ti që të rëzikon të ndoshtë atë mos fiton të po të mërë të një pikë që në fund nështë mund të ndimon të ose në kundërsun me të bënd të diçka me tepër. Në pjesën e pari kishin disa rost edhe poshtë edhe Krasni që goditi shtyllën në kokë, mandej 2-3 gjujtje të futbolizë, por ajo që më bënd pak sa me besu që pra Prishtina është në lojë për titullë kampionit, është se topin kërë kanë në posedim, shihet që e kanë një lojë të ndërtuar dhe kjo bëhet në procesin servitor, prandej unë përmendej që përpunohet mirë. Disa mungesa kërë përka Prishtina nuk përmundet me zavendësu si kërë se që përbën Drita për shambull, dhe kjo është ajo pikpytja ose ajo përparsia që përpën Drita. A janë këto mungesa elementi që e bën dalimin mes të Dritës dhe Prishtinës, hajde ta bëjmë një krasim mes tyre dy skuadra? Po, shikrot, është me bëjmë një krasim ashtu nështë të drejt për drejt, nuk e di, nështë nuk isha mujtë me bëjmë aqma tje për që në ndeshit direkt e Prishtina është rëgu shumë ma e mirë. Po. Por unë mendoj që jo të rëgu ma mirë nësaj të vitalitetit që e ka pas dhe si rjedhoj e një lodhje kolektive Dritës që e ka pas me shumë deshjet nga rëkume me pjesmarje në gara evropiane kështu me rrallë. Duke marë të parasysh, ka qenë pak e prishme që Prishtina, me cilësin që e ka punën që bëhet, do me thonë ka fitu me merit, por unë prapë se prapë të i përcilën deshjet nuk do të thëtë që Prishtina nuk më ndelë kampion dhe është kandidate, pretendente, thashe dhe njerë, nuk u të gjëmë u keqë kuptu, përpunohet shumë mirë nga trajneri saje dhe stafi ka një organizim, kam futbolist cilësor, por unë për shëtë Dritën pak sa më të kompletuar në kuptimin taktik, edhe një skuadër e cila pëlluan me qëtësi, një skuadër kompakte e cila me gjithë organizimin e saj që e ka një qëtësi dhe në këtë veprimtari të përgjithshme që e bënë, qoftë në fush, edhe në organizimin e saj të jashtëm, e krijon një stabilitet. Gjë që për shembull reflektohet ka njëherë për të kështë skuadra Ballkanit, e cila, siç e pamë në ndeshje me Besën, një skuadër të fundit, ka dëshirë të madhe, ka futbollist shumë cilësor, po punohet shumë mirë, por ajo dëshira e madhe që e kanë, po e krijon një fan nxitimi të skuadra Ballkanit dhe puçin shumë raste. Pra te Drita nuk vrehen këto dobësitë të cilat vrehen te Prishtina të Ballkanit. Thashë edhe njëherë, edhe Prishtina e Ballkanit janë pretendente,
por te drita përvrej një farë stabiliteti taktik, edhe një form, një qëtësi, një bashkëpunim, një pjekuri të ekipit, aq me tepër përshon një atu edhe trajnerin që e kanë edhe mbindi edhe dit me Arbërin, kundër një shkodre cila me gjithës shkodë cilësi ka vrapu shumë atë dit, edhe sot me Lapin me ndoj që në pjesën e dytë kërëkput taktikisht të fitojnë ndeshjen, edhe po me ndoj që e ka një përparsi. Kjo nuk do të thotë që dele para ajo. Për momentin, me gjendin që e kanë, unë mendoj që drita ka një përparësi të vogël kundrejt të dy këtyre skuadrave. Shabani, a është Prishtina kundërshtari më i fort? A vjen këtu në shprehje edhe Ballkani? Përderisa Ballkani është në pozitë dytë, atëherë rivali është Ballkani, po Prishtina... Kush është më i papërshtatshëm atëherë? Nuk isha shumë me dasë njënën, pasi aty janë. Pikë të mbledhura. Prishtina arriti ta mposhtë Ballkanin në Suarek. Mirë, është përparësi për Prishtinën pasi ka fituar, se në rast të gabimit atje, Prishtina nuk mendoj që ka pos gjasa, më mirë po... Me gjithë atë, Prishtina ju ka mposhtur edhe juve. Është e vërtet. Dyherë kemi lujtë Boras, njëherë ka fitu Prishtina. Joja kotërt është në Gjilan. Është po i bjen që kemi mposhtë na, që më bitë tamën, Boras, në kretë. Jo, Prishtina është ekip shumë e fort, rival ka me konë deri në fund, po tash lojt po shkojnë të argjuhë, edhe gjdo lojt që argjuhët, për neve është plus, se na jem qartë të udhëheq kampionatin. Po. A mund na tregosh cilat janë pikat më të forta të dritës në këtë rast, për dalim prej dy skuadrave që janë poshtë josh në tabelë? Te tash kanë thonë lojtarë të ri, Ballkani, Prishtina, besoj që tash kanë marrë provoja jo në pytje, pasi që lojt që janë, ju kanë kritiku shpesh, ka futbolista plus 35 vjetë. Si do mos munish, i thekit tash freskia, ju freskia, mirë po që përshia dhe tash nuk ka u freskia, si do mos tash, besoj që komon shpreje aja provuja që i kem, pasi që i kem shumë futbolista që kanë fitu trafe, të rëndësishëm futbolit Kosovar, besoj fuqeshëm që kemi mbojt këtë ritëm deri më fund, edhe lojt direkt dhe me ekipet e forta që kemi në poshtë, që më kalëzut që ne jemi kampioni i Kosovës. Janë shumë të favorizum drita në këtë rast. Se? Nga kush? Dy ekipet që pretendojnë titullin Prishtinën dhe Ballkanin i pret në Gjilan. Dy ndeshjet e radhës, ndaj Trepçës të dhe të nënë në Mitrovic, dhe ndaj Prishtinës në Gjilan, do të vendosin 90% se kush do tjetë kampioni i Kosovës. Më pastaj e pret Besën, i shkon Besës dhe pret Gjilanin, Feroniklin dhe Arbrin, po mduke, tri ndeshjet të tjera i luan po është në Gjilan, kështu që përparsin matë madhe nëse bazohemi në faktorët e jashtëm që zakonisht ndikojnë futbolin Kosovar, përparsin matë madhe në këtë drejtë me kadrita. Mirë Beni, komentojnë pak edhe Gjilani në Feronikelin. Unë e kom pa në ndeshjen nga afer, Gjilani në pjesën e parë ka dominu, ka kriju shumë raste, ka kriju disa raste për me shënu gol, e kanë realizu vetëm një, ma dhe kanë huqë edhe një penalti, derisa në pjesën e dytë, Nikli ka kriju ma tepër. Ka qenë ma i rëzikshëm, po e boni edhe një provim shumë të mirë Gjilani edhe në këtë rast, sepse diti edhe të mbrojë mirë. Në gjysëm, në kundërsurme, krijoj 2-3 raste shumë të mira për me bot 2-0, po me gjithate, po të regon pjekuri dhe sikur Gjilani është të rikthy në formën e paracitjes kolektive, pozitive, edhe nuk vrehen disa lëshime që i kemi pa dhe rënje ngritje edhe të formës e individve dhe të grupit si tërsi. Andikon kjo përshkak se nuk kanë presion? Sigurisht, unë e kom thonë edhe më herët, mës letit tani është me qenë futbolisti Gjilanit ose trajnari Gjilanit, sepse nuk ka dalë jashtë objektivave, jashtë larë kreut tabelës dhe jashtë kupës Kosovës, kështu që krejt këto ndeshje kanë me shërby trajnerit Munishi me i testu futbolistet se cilët do t'i mbaj për stinorin vijus dhe me cilët do të përforcohet për me synu kreju në stinorin, në kampionatin arshë. Lumnica është tregues real forca e Gjilanit aktualisht për faktin që nuk ka presion as për titull, as thjesht nuk ka ambicje për diçka këtë sezon.
Po, pajtona me shumë ato nga që o tha këtu, 4-3 pikë në tabelë, komoditeti nga mosrënja, ikja nga ambicia të aja pat luksin që me lua dhe me kalkulu, me lirë edhe treneri, po edhe futbolist. Krejt që ka, ajo që ka unë dua të them është ku po e vrejmë dalimin e Gjilanit prej që ka arë Zoti Munishi aty dhe edhe në të kalurë. Efekti ti? Po, unë po e shë një Gjilan më që ka ngritë tempën e lojës, një Gjilan më eksploziv, një Gjilan që ka ritëm... Progni po shënon shpesh, kishtë arruar kur kishtë ritëm më të vazhdushum. Puna me Prognin është masa më mirë që Munishi e ka marë kur ja ka dërzu Traken më njëherë, futbolist kryesor, ka marë barën në shumë deshje, dhe ajo është goditja e parë edhe psiqike që i neutralizon shumë gjëra në kampin e Gjilanit. A është Progni një ndërlojtarët më të mirë në Superligë? Progni është prurja më mirë ndoshta e Superligës në dy vitet e fundit. Nuk po them që nuk janë tjerë futbolistë, sepse është gripshi i Ballkanit shumë i mirë. Ka edhe në skuadra tjera, po Progni është futbolist shumë cilësor edhe ka dëshmuar këtë vazhdimisht në ndeshje. Por, kur e përmendim Prognin, asesi nuk mund ta lëm apo ta harrojmë edhe një futbolist apo portierin e Gjilanit Enea Koliqi që i ka kalu pritshmërit e nivelit të një portieri ndoshta të elites. Më mirë se Enea Koliqi në Superligë, unë e kujtoj që ka qenë vetëm Visar Bekaj. Kështu e thojnë njësit trajnerët e portierve, edhe në aspekt vendosis, edhe teknik, edhe taktik, kështu që do të me komplimentu shumë edhe portierin e Gjilanit, sepse ka qenë krucial, jo vetëm në këndeshje, po në gjithë kampionatin. Pse Gjilani nuk është aty ku duhet, është analizë tjetër, sepse ne po edhim që edhe Nikli ka skuadrë shumë të mirë, edhe Gjilani ka të mirë, edhe Lapi dhe janë aty ofër me këto tri që po pretendojnë titullin, por pse ka ngecë aty, nëse Gjilani do t'ishte me nalt, kush do t'ishte poshtë, kjo është pytja hipotetike, nëse Gjilani do t'ishte në vend në dytë, a do t'ishte dështim të zëna Balkani, a do t'ishte dështim edhe Balkani. Malësor, pse nuk është aty ku duhet tjetë Feronikele? Ma tje, javën e kaluar nëse nuk arroj, nëse nuk gaboj, Zekeria Ramadani tha me ekipin që ka në kom posë më adopt kërë kom shuallë kampion Feronikele. Kështu tha, e si do mos me sfushëm? E vërtet është kë ekipi Feronikele të është ekip shumë cilësor për mendimin tim, edhe sigurisht pse është kjo loj, duhet me mi pyta ata që janë aty që drejtojnë, por për ajtë sa shojmë në jashtë, unë përmendoj që është një skuadrë e cila bën një lojë kështu të kogja cilësore, problemet rrethanorë që i përmendam fillim janë ato që ndikojnë ka njerë të disa ekipe, në këtë kampionat ka ndiku të Feronikli edhe të Lapi, në piknisin e kampionatit aty kur e merë hovin ose ndalësh, dhe unë përmendoj që aty kanë pasat ngecin dhe në këtë drejtim kanë ngecë, me pas ka qenë vështirë me marë vetën, por për potencialin që kanë, thashe njerë, edhe Lapi dhe Feronikli kanë shumë ekipet futbolistë cilësore, për Gjilanin më sflasim, Gjilani ishte edhe skuadrë cila u dërzu pak ma vonë se këto dyat, kishte disa zhvillime, ndrime, trajnerve, kështu, por betet një skuadrë. Qa ka ndryshu, konkretisht? Unë e shon një sinergji pozitive të ekipi, me gjithë se tash në këto ndeshje, kur Gjilani nuk ka aspirata, unë përmendoj që sigurisht do t'ishte edhe është e nevojshme edhe kështu përbën edhe trajneri Gjilani, që duhet të tentoj që të provojnë do shta futbolist të tjerë, të ri, të përgadit ekipin për kampionatin e arshëm. Dhe unë përmendoj që mundësin më të mire ka Gjilani në këtë rasë se gjitha skuadra tjera, sepse është jashtë zë objektivi dhe mundet qysh tash me planifiku. Prandaj unë përmendoj që ka një përparësi tash i smetit që të konsolidohet të një mirë të futbolist që i ka dhe të shëtë se qëfari duhet për kampionatin e arshëm dhe unë e shëtë që me i smetin ekipi Gjilani në kampionatin e arshëm kam e qenë prapë pretendente për krejën e tabeles, e kur ishte fjalla për Prognin, është pa dyshim futbolistin dërë futbolistet me të mirë në ligë, është një futbolist të Feronikli, për shambull, cili ka pas një lëndime në kushtonë shpreje, po është po kajtë cilësor që është qaj Kojashevich, më ndë janë të e përmendin Gripshin, janë disa futbolist tjerë cilët kanë arë dhe cilët vërtet kanë cilësi, ose është Karioka që ka arë qush maheret edhe po kështu të regën cilësi veç raste kur ka lëndime e kështu me dhatë, pra janë disa futbolist cilët marë në tyre edhe kanë dëshmu vetën me cilësin që e kanë.
kampionatin e arshëm edhe Feronikli edhe Gjiliani, po edhe Lapi do të munden mu rikonsolidu ma shumë dhe me ndoshta me shfrytzu edhe këtë lodhjen e gjithanshme të këtyre tri skuadrave që kanë qenë si vjet. Sa do të ndezë bojar Superligën Ismet Munishi si trajneri i Gjilianit edhe si e ke parë të jetë zhvilluar skuadra rivale e qytetit pas arritjes së ti? Si zhdijet, rivalitetin më të madh e kje me Gjilanin. Smeti ka bo një punë shumë mirë, i ka motivu futbolistët, pasi si zhdijet, kanë qenë me një gjendje jo të mirë, pasi nuk luftojmë për kur gjë. Edhe shumë shtirë me motivu ekipën me bo lojë cilësore. Mirë po, ja ka arritë shumë mirë, e përgëzaj. Sa i përket, lojë s'ku lujmë na me ta dijet, është një lojë mbi mesatonin e futbolit kosovar. Edhe pres që dere sot djenë me vezë. Bujar, a ju ka, si duket rivalitetin të Gjilanit është rritë, sepse ju e këni pasi skuadrë rivale për herë Gjilanin, po tani më e këni shëndrua një rivalitet edhe Ismet Munishin, kështu në raporte personale, sepse vazhdimish ju ka ataku edhe ju ka ngucë, edhe nuk besoj që keni me kalu edhe shumë mirë nështë. Po, është e mirë që aja është branda Superligës, pasi e bënë show, sidomos për këtë derbi është shumë mirë, është shumë mirë me rritë sa ma shumë, pres që me koni një ndeshje shumë mirë. Oke, fatkecisht arrova me të pytë, kur falem për ndeshje në mes të Lapit dhe Dritës, Gjevdet Qabani ka rritur të bëtë futbolisti me mësë shumë të ndeshje në skuadrën e Dritës. Gola. Po edhe ndeshje dhe gola. Pa ndeshje. Edhe ndeshje, po edhe ndeshje dhe gola. Është futbolisti që ka mësë shumë të ndeshje dhe mësë shumë të gola. Tek skuadra e Dritës, 237 ndeshje, 63 gola dhe 41 asistime, është statistika Gjevdet Qabanit në skuadrën e Dritës. Ka shënuar 47 gola në kampionat, 11 gola në kup, 3 gola në Champions League dhe 2 gola në Europa League. A beson që të pakten, nuk po pësë për gola, po të pakten për paracitje mundesh me rritë rekordin e Gjevdetit? Jo. Dhe që a mundesh me thonë për të? E për gëzaj është definitivisht. Këtë që s'ka arë sot, në kam betë pak hatëri, po s'ka lidhje. Që erë një shaban tjetër. Po. Demi të vishtë është një pilejtore më të mirë që ka lu në dritë Gjilanit. Gjevdeti ka ditë me zgjidhë ndeshje, ku veç aj ka ditë me zgjidhë. E përgëzaj edhe shpresoj që me vazhdu që tempo edhe 4-5 sezonat tjera. Gjevdalun mas miri kur duhet mas te përme. Sidomos të ndeshje derbi, shpesh ka ditë një zirë. Klubi apat vazhdu kontratën nëse nuk aboj me 4-5 vjetë që të nashtë e rol, edhe veç me imë të shtetit e kja është se nuk godzojnë. Êshtë në moshtë 33 vjetë, sa më duke të. Po, është të dishe. Bujar, në një moshtë të tilë me performu aqë mirë, rjallëshëm dhe me efektivitet, vërtet është për të admiru. Oke, do të asim tani për ndeshjen që është zhvilluar në Suarek, në mes të Balkanit dhe Besës. Ndeshje përfundoi 4-1. Do të pyesja Benin. 4 ndeshje, 4 fitore të Balkanit ndaj Besës. Ishte takimi 4 si vjetë në Superligë. 4-1, 4-1, 0-3, 4-1 kanë qenë rezultatet. 5-3 është rezultati në 4 ndeshje i Balkanit ndaj Besës. Besa ne e shohim gjithë që është ekip inferior në raport me të gjitha ekipe tjera të Superligës. Se, për shkak moshës? Për shkak moshës, për vojës, shumë faktorët shihet që nuk kanë cilësi dhe përgatitje as... Jo, ka, individualisht ka të mirë. Ka individ, po që i duhet ku, mu ambientu... Kanë portierin që dalohet shumë, në rëthana... Dhe atë ditë... Edhe me sfushori... Kanë tajirin po ashtu... Po... Ka individ, po që i duhet ko mu komponu dhe mu formu si tërsi ekipi, me që është viti i parë që pëlluajnë së bashku dhe pëlluajnë e këtë rang të garave. Me ekipit të tila cilësore, si që janë këto që po pretendojnë titullin, edhe Gjilani, Nikli, Lapi u tha këtu, e kanë vështirë mundesh dhe me qëndë barabarë. Kështu që gjithë mund do t'jenë inferior në raport me ekipit tjera, edhe absolutisht është projekt i quditëshëm këj i Besës, me që vërtet e ka prish konkurencën në ligë, në Superligën e Kosovës. Një nivel i til, i cilësis dhe i ekipit si tërsi. Kështu që unë po
mendoj. Është pamundur që mos kemi skuadrë që bie nga super. Para 2 vitesh. Po ndoshta jo me këtë performancë. Ishte Keku. Keku rrugën e Kekut. Po, dhe në kalumën nuk ka pas. Po. Mos turiste. Këtë rast Besa ju ka shërbyer ekipeve tjera mu rehabilitu dhe me ringrit. Këtë gjendje Emanuel, këtë gjendje që megjithëse jo Ballkani nuk u rehabilitua. As Feronikli. Ishte 1-1 e futin në lojdakën, kështu që nuk ishte As Feronikli para 2 javësh. Emanuel, po rehabilitim po. Po du me thoni ne ata që e kanë nënçmu edhe i ka dënu. Po, një detaj të skuadra e Besës. Në këtë gjendje që është në tabelë, në këtë gjendje kur e din që keron nga liga, gjendja psiqike e skuadrës është rëndume dhe menaxhimi i saj na bëhet kogja konfuz. Përparësia e trajnerit të Besës që mund me motivu skuadrën është pikrisht mosha e skuadrës që është e re. Okay. Në këtë kundër Ballkanit, kundër Prishtinës, nuk është vështirë edhe trajneri i Besës mo të motivojë ata futbollistë sepse ata dojnë me pas performancë të mirë karshi çdo kundërshtarit. Sikur të kesh futbollist 28 vjeçar 30 vjeqar, apo mosha mesatare të ishtë 27-8 vjeqare sa është në tek skuadra tjera, atër motivimi do të ishtë edhe maj fështirë, edhe do të ishtë në gjdo ndeshje thuj se të dërzuar. Pavarësisht që po humbin, djemë po bëjmë përpjekje edhe aspekti psiqik po menagjohet mirë. Ben shkort, po të më. Një gjë më të mirën që ka Besa si vjetë është promovimi një trajneri vendor të ri Leo Trem Krasniqit. Okej, malësor, të lutem shkort për Ballkanin në këtë rast, për Besën në këtë rast, për Ballkanin paka shumë falem. Nuk është Besa skuadrë cila javlen shumë me komentu për cilësinë ose diçka, por javlen shumë me komentu për korrekcinë dhe për organizimin që e ka pas. Çfarë kanë pas pretendime ato, na nuk mundem e ditë për këtujt, ata e kanë synimet e vetë, alla ata e din ma mirë, por asnjë skuadrë s'ka fitu shumë letë me Besën. Kjo është gjë e mirë, sepse ta djemë kanë të reguë, kanë lujtë ferë, do më thonë. Sepse ka pranuar shumë golla. Ka pranu shumë golla, po nuk mund të themi që edhe Ballkani nuk e mposhti shumë letë. Do më thonë, nuk është Besa një skuadrë e cila polion veç të. Ta djemë tri po angazhohen, por potenciali tërë nuk është i mjaftushëm që me bo rezistencë qashtë madhe. Malësor, ma di pjesë a parë është e një ne. Po, pjesë a parë një ne. Feronikin e Shumica e kanë poshtë dhe Prishtina 5-0, dhe më dhëmë këto mundën me mposhtë, është një skuadrë, si kur të temi një skuadrë juniore, por ajo që ka duhet me theksu të kjo skuadrë është i këta prejopin maksimumit. Da me thonë, pa që mundën me folë për cilësi, më thash fillim, da me thonë, këtu mundën me folë për punën e trajnerit që thanë që një djali ri, djali mirë që poponën, e përmen dhe portierin është Valmir Byty që aty që poponën një zakonisht mirë me portierin, e këtu e njëra që duhet me vun pa, për ndryshë cilësine besë. Shiko, ajo ishte një ndeshje ta shqipon ato rastet kontestuese, se në ka qenë... Në ndonë vetëm atë që ishte më theksuar, sepse kanë qenë në fakt 2-3 raste, por sigurisht për shkak se duhet t'i japim hapësirë dhe rasteve tjera, të ndeshjeve tjera, kjo ishte... Po, tash me shku shtu shkurt, po mendoj që ka qenë një ndeshje shumë ngarku me këtu me vetë faktin që po luftojnë për eksistencë të dyja, por unë mendoj që pak me shumë cilësi ka Trepça, por kjo nuk do të thotë që duhet mu damtu Arbria, ose ato e në gjara tjera, unë nuk e komentoj gjykimin ndeshjes, por po mendoj që Trepça ka një ekip pak sa me cilësore, kurse të Arbria është punu fort për i trajnerit të tëre, por unë mendoj që ka një qakurdim të reporteve dhe një neglijenci që është e rasti i penaltisës e disa raste, pra i kanë disa pengesa në reporte që asesis për mund të alidhin atë mozaikin që me fillimin e ndeshjes dhe derin fund me pas një konsistencë për me fitu ndeshjen, pra kanë oscilime shumë brenda lojës. Problemet e Arbris përdu me i njës për një problem që kam praktik edhe një problem që edhim gjithuise. I kalu ndeshjet për herë si mësafirë. Ndeshjet si vendas i kalu në Ferizaj, i kalu në Obileq, i kalu në Podujev, i kalu në Flamurtar, dhe ne edhim si ndikën kjo në praktikisht në teren. Pavarësisht që mund themi nëse cilin fush luhet njëjtë futbol, por në aspektin e përgaditjes, motivimit, psikologjisë futbolistëve, ndikën shumë. Dhe kjo ka qenë penalizim krucial për Arbrin këtë sezon, dhe është me katë që s'ka pas zgjidhje t'i luaj si vendas. Ma dje s'po ku t'i luaj në stadionin e qytetit në Gjinan. Po, 4... Jo, 4-2-3, farë sistemi. 4-2-3. Ambjeton Arbria, dhe mishë. Ka shumë problem. Me këtë humbje ndaj 89-shit, me qenë se ka kundërshtar direkt 89-shin dhe Drenicën, me këtë humbje Arbria ja ka vështërsu shumë punë të vetit, sepse ka një orar bukur të... A u dëmtua?
U dëmtua rasti që ishte i prezantum të ju, ishte penalti. Petriti, po. Rasti tjetër është një nga ona majtë që e kanë gjyku të gjithë që ishte penalti. Pavarësisht që humbi penalti në ti, po kjo nuk e amneston askën nga përgjithësia e dëmtimit. Beni, kush është, po e shojmë tabelën, i kisha lutur Rezin më na mbajt me tabelën. Kush është ekipit që rrezikohet më shumë ti? Besa e kemë qartë. Mas shumë ti rrezikohet Arbëria, unë mendoj, mungesa e shtëpis, kjo është faktori përcaktus. Mungesa e shtëpis së saj, nuk ka shtëpi të saj, nuk ka komisjon ndeshjet dhe andet, shëtitet në për stadiume, edhe kjo është vendimtarja për mendimin tim me mbijetu në futbolin Kosovar, e kjo e penalizon mas te përmi. Nuk do dëshiroja të binte nga liga. Gjithë shtëpi e kanë skuadrat nga Zilane. Simpatike, po, prapë është tradit dhe jemi fanatik këtë drejtim, nuk mundemi mu dorëzu edhe prapë sillim titullin Gjilan, po besoj. Bujara, a ju shkakton shumë probleme kjo? Puna stadiumit Gjilanit? Sidomos, kur tim të dyat, branda, përsham branda 24 ore më lu, dyloje shumë. Aja që lune dyta është stadioni... Nuk i rezistan. Nuk i rezistan, sta. Po është të punu, tre punëtor. Jo, besoj që... Kanë me morë ma seriosisht të me punu. Shkon dhe vjetë në rejtësit. Po jo dhe vjetë në shtetë. Ashtu si unisë, të shojmë. Në mes të Prognit, Çorit dhe Gripshit, goli më i mirë i javës është zgjedhur. Do të shojmë vetëm pas pak. Do të na japë rezultatin. Ja, po. E kemi vetë rezultatin. Do të shojmë edhe në ekranin që e kemi për balë. Ky është rezultatin. Ku është rezultati, Emanuel? Ja, rezultati, ma këtë e pak më poshë, se këto nuk për... Që, ja, ku e kemi më brapa dhe këto? Mirë, pra, se atje tje për largë, nuk shoqa sëta. Atër, goli më i mirë është shpalur i javës, goli i Prognit. Jo, nuk është i Prognit. Jo, në fakt, i Ardi Çorit, më falë. Thashtë që nuk përshohë mirë, kështu që ishte gabimim. Goli më i mirë i avës, Ardi Çori nga FC Besa me 39%. Shohim edhe golin më të mirë të i avës. Sa ishin përqindje tjera? Rëtë 3, 29. E lëmë golin. Oke, nuk karën si. Ardi Çori ka vitu 39, 33 dhe 20 e diçka ishte... 9. Kush ishte 29? I Gripshit. Gripshit. Oke. Oke, dhe shohim edhe njëherë. Për pak e gëzova Prognin. Oke, ja, po e shohim. Ardi Çori është më i mirë, goli më i mirë si pas atyre që kanë votuar në Facebook, 39%, Progni 33-28% Gripshi. Po e nisim me Shabanin. Beson, ose ishe për këtë gol që është më i mirë, me ndove kështo? Po, pa dyshim, për mu ishte goli më i mirë i litorit besë, Ardi Çori. Pse? Super ekzekutim, shijet. Se tret ishin prej gjuetjes lirë, pse më i mirë kë? Mirë, ekzekutimi më i mirë, mendojë. Oke. Goditja topit është perfekta. Adhe larkësia konsiderushme. Bini? Distanca ma e madhe, ndoshta e kjo gulli Ardi Çorit, që të tre gullat janë mjeshtrorë, që të tre janë shumë perfekt të ekzekutuar, po më pëlqen që e kanë zjedhë shikuesit Ardi Çori me që është një futbolist i ri, edhe pse Progni në dy ndeshjet e fundit ka realizu dy super gola nga goditjet e lira. Lumnica, për zgjedhje merituar. Po, për zgjedhje merituar, futbolistin fjallë është edhe i rinë moshë, edhe guzimi edhe mjeshtria për gjujtë për ato duhet me komplimentu. Për kundër Prognit, pavarësisht që është gjujtje këndore nga këndi shumë, po jemësuar ma erët shumë dhe është edhe një gabimi portierit ato sepse ka mujtë shumë leta ta mbrojtë. Ne pysim për Çorin, fjatë për Prognin, për Çorin, o zotri. O zotri, po të se Çorin e jo Prognin. Nuk jem koma shumë. Me vend kanë bo shikusit për një arsye sepse djemë të rimi motivu edhe bëndë shumë është një gol me i mirë, nuk do të lunë të rëllë për Prognin asë për Gripshin, më shpolë gollat të tërë matë mirë, sepse ata ka një përvoj pak me të madhe, por për këtë qunin do të lunë shumë, edhe më përmendoj që është gol i mirë dhe e ka meritu epitetin e gollit, për mendimin tim gollit me të mirë të kësaj zhjirë. Jemi krejt në fond të shkoat flasim për gjiron e 29, di shohim qiftet e javës, kush me kë do të përbalet dhe cilat janë pritje trepqat e 19 drita, Besa Drenica, Gjilani Lapi, Prishtina Arbria, Feronikeli Balkani. Gjombalaj, cila nga këto përbalet do tjetë më e pa parashikushme? Isha të i pota shumë përmendoj që kjo gjiro gogja shumë ka me ndoë Kamendo reporte. Kamendo ekipet
që shkoqen lart ose poshtë. Trepça thotë në drita për mua është një ndeshje shumë e rëndësishme. Dhe Feronike li Ballkani. Se cila ndeshje është mështë, se cila ndeshje ka nënci në vetë, por për dritën është shumë më rëndësi në këtë ndeshje të nxjerrë në rezultate favorshëm, e që unë mendoj që me potencialin që ka mundet me arrit, kurse Feronike li Ballkani mbetet një ndeshje jashtëzakonisht e fort për Ballkanin, sepse Feronike li ka një skuadër shumë të fort, si që thamë, dhe është një skuadër që nuk mposhtet e lehtë në fushën e vet. Prishtina do të ketë pak më të lehtë me Arberin. Gjilani Llapi do të jetë një ndeshje unë mendoj e barabart, por që me përparësi në këtë rast jap Gjilanit pak edhe si vendas, kurse Besa Drenica, kjo Besë e cila the edhe vetë s'ka fitu atë ndeshje, po është shumë vështirë me lutë kundër tënë, do më të gjithë ekip po duhet më përgatit maksimalisht që me më poshtë. E si do më struluan pa presion? Që Drenica si duhet fitoria dhe kundër një kundërshtari tri që vrapon shumë edhe plum pa me maksimalitet, është vështirë ka njerë dhe me zbatu taktikën si që duhet e pa më dhe Ballkanin pjesën e parë, sepse Besat kjo në konfuzion me vrapim të pandalshëm të anë në gjemve tri edhe ka njerë ta qakordon atë lojen që dëshiron me pas. Por Ballkani drita është shumë rëndësi që abonë, kërse të Prishtina nuk dyshoj që ka me boga bim si vendës. Ku do tjetë Befasia, Gjon Valaj? Befasi për mu do tjeshtë si kur Arberia me më poshtë Prishtinën, që këtë do tjeshtë pak Befasi, për mendimin tim. Për ndryshet e këto tjerat nuk poshën a i Befasi, Befasi do tjeshtë dhe Besa me më poshtë Drenicën. Po të dhe nëndë që dritën? Nuk mendoj që është nëjë Befasi, thashe një Trepçat, të atënonë, ka një skuadrë, ka gjatë të mirë, nuk do t'ishtë nëjë Befasi, por do t'ishtë e keqë për dritën e Ballkanin të Kiksonin, prandej duhet mobiliteti malë këtë javë, sepse unë mendoj që kjo javë i bën, pikë të kësa javë i bën favore shumë këtë dy ekipë. Bujarë, sa është e vështirë ndeshja në Mitrovicë? Për mendim të tanë, ndeshja kryesore do t'jetë me Trepçën të atënonë Mitrovicë. Nuk është që të shpallë kampion, mirë po është që të mbonë aty, lartë. Po si që dhjetë të këthejemi dhe lujmë 4-5 ndeshje kemë arresht në gjila. Rëndës, po. Nëse ne jemi në ditë të mija, në ditë tonë, po thamë, besoj që kemi arritë me fitu. Bujarë, Mitrovica, Lindë, Veçtrima. Edhe Llapi. Kështu që e ferizoj burat mirë. Okej, Beni Trepçat edhe të 9 gjithë ditës sot më ke thënë, nëse arrin dritat fitoj të Trepçat edhe të 9 me 1% je shumë madhe shpallet kampion, pëse thua kështu? Sepse e ka ndeshën vendimtare. Trepçat lufton për eksistencë, drita për titull kampion. Së vendimtare në zgaboj do të luaj edhe me Ballkanin dhe me Prishtinë ndeshët e mbetura. Drita, po të që të dyja i pret në Gjilan, edhe drita kur luan brenda është të famëshës. Nuk ka problem, sepse është shumë e fuqishme, sidomos si vendas. A shojem, dhëmnit. Fiton këtë ndeshje, 90% drita është kampion. Unë mendoj që kërën... A i anashkallu ndeshje tjera, por... Duke i po cilësit e skuadrave që ndeshen me zveti, mendoj që Nikli Ballkani është ndeshje shumë e rëndësishme, sepse fitoria e Ballkanit e manë në hapë për kreju në tabeles, ndërka që humbja e Niklit e thellën krizën e Niklit dhe është e pa parashikueshme. Unë mendoj që këtu mund bëhet diferenca, po e them këtë sepse skuadra e Niklit ka potencial dhe ka skuadr, ka cilësi me ndalë Ballkanin, sidomos në Drenas. Okej, gjitha këto ndeshje do të transmetuan direkt në platformën Art Motion. Kaq kishim për sonte, faleminderit gjithve që ishit me ne në studio. Faleminderit shumë. Edhe njerë, pra të martën, emisioni Rubikon, Bernard Shaland, një emisioni jashtë zakonshëm, nga ora 24:35. Ne shihemi bashkë të djelen tjetër, diri atëherë, qofshi mirë me shëndet, natë një mirë. Mirë mbetëshje.